Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka bashkëbiseduar me fermerët e zonës së Hamallajt mbi mënyrën e menaxhimit të bujqësisë nga Bashkia e Re. Duma dëgjoi fermerët mbi problematikat e tyre, që nga prodhimi e deri tek nxjerrja në treg e produkteve. Kandidatja e djathtë u shpreh se do të harmonizojë bashkimin e komunave me qytetin, duke i dhënë rëndësi agroturizmit. Po pres nga ju të hym direkt në temë, duke ndar bashk një fjalë të rëndësishme, një marrëveshje të rëndësishme. Do bëjmë gjërat e boshme. Nga Grida Duma nuk do një gjoni pralla. Bashk me punëri, me pasërti, me vërtetësi, do fillojmë dhe themi hapi par, hapi dyt, hapi tre, hapi katër. Programi për bujqësim, ju them që tani do tjetë gjysma e programit për bashkim. Ajo shtoi se zhvillimi i qëndrueshëm i Durrësit dhe hapja e vendeve të reja të punës nuk mund të kuptohet pa bujqësinë. Bashkia do të ndihmojë fermerët në hapjen e fermave të përshtatshme për tregun e më pas do të zbatohet një model që të integrojë bujqësinë me ekonominë e qytetit, duke inkurajuar serat, vreshtat e pemtarinë, si edhe ndërtimin e pikave të grumbullimit. Kandidatja demokrate Grida Duma u takua edhe me banorët e tjerë në fshatrat Shetaj dhe Flakë.